Çfarë mendimi ke për këtë vit për Dancing with the Stars në Top Channel dhe mbi të gjitha me Borën prezantuese? Mi më pëlqen që të dy janë pëlqen, edhe Bora dhe ata. Bora besoj që është në habitatin e vet, edhe ja mori dorën goxha, si thua goxha shpejt, edhe kësaj përgjegjësie, po përgjegjësi çik më e lartë kjo për ta përballuar.